Opozita në Prishtinë u përgjigjet negativisht thirrjeve që vijnë nga qeveria dhe partia më e madhe në pushtet për formimin e një ekipi të unitetit para nisjes eventuale të bisedimeve dhe takimeve të nivelit lart të lartë me Serbinë. Përfaqësuesit e opozitës i shohin këto thirrje të kreut të qeverisë si përpjekje për, për shpërndarjen e përgjegjësisë pas bisedimeve teknike, të cilat sipas opozitës i solln vetëm dëm Kosovës. Shefi i grupit më të madh parlamentar opozitar në Kuvend aty të Lidhjes Demokratike të Kosovës Ismet Beqiri thotë se LDK-ja nuk do të jetë pjesë e planeve të kryeministrit Hashim Thaçi për bisedimet e ardhshme eventuale me Beogradin zyrtar. Partitë opozitare i kanë kujtuar kryeministrit se bisedimet politike me Serbin kanë përfunduar me negociatat e Vjenës. Nën kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ahmeti Sufi thot se me veprimet e veta qeveria aktuale i ka bërë dëm e Kosovës me procesin e deritanishëm të bisedimeve, që ndrimin më radikal kunder bisedimeve e kam bajtur në mënyrë të vazhdueshme lëvizja vetë vendosje e Albin Kurtit.